Përshëndetje fëmijë, mirë se erdhët përsëri. Jemi në Lënda e Gjuhës Shqipe, klasa e 3. Tema për sot është revista për fëmijë. Atëherë, dim që revistat për fëmijë janë botime, të cilat mbajnë brenda tyre shumë kronika e materiale interesante. Ju ka ndodhur shpeshherë që përveç librave me përralla ose librave shkollor, ju të lexoni libra jashtë klase, ndoshta edhe revista, të cilat kanë informacione të bollshme që ju mund të shfrytëzoni për materiale mësimore në shkollë. Bota elektronike. Tashmë të gjithë lundroni shpeshherë në botën e internetit. Pra, ju shikoni ose googloni her pas here për informacione të ndryshme që juve ju duhet. Por unë do t'ju këshilloja patjetër që të shfrytëzoni edhe librat. Gjithashtu edhe revistat, sepse në revista ju do të gjeni shpesher materiale shumë të rëndësishme dhe shumë të sigurta, që do të thot, ju aty mund të merë një materiale nga bashkëmoshatarët tuaj, për temat të ndryshme apo informacionet të ndryshme gjithmonë të sigurta. Pra bota e fëmijëve ka nevoj për informacion, të cilin jo vetëm e marim nga interneti, por ne e krijojmë një rrugë tjetër për të ndarë atë. Një pun të tjil kërkon bashkëpunimi në grup. Që do të thotë, sa herë që ngrihet një grup pune për të ndërtuar ose për të krijuar një revistë, ju e dini shumë mirë që aty është një bashkëpunim shumë i fortë, sepse brenda ti bëjnë pjesë grupe të ndryshme, si mund të jetë ai grupi letrar, i cili merr informacione ose krijon poezi ose vjersha të ndryshme, mund të jetë grupi i pikturës, pra që mund të bëj piktura, dhe brenda revistës mund të bëhet një mini ekspozitë vogël, ose grupi i shkencës, i cili mund të hedhë materiale të ndryshme për sa i përket lëndës matematikës, lëndës fizikës, qoftë edhe lëndës së kimisë, këto janë lëndë që ju do t'i mësoni pak më vonë. Pra, në revista ju shpeshherë do të gjeni materiale të cilat i keni të sigurta dhe shumë mirë të mirë informuara nga bashkëmoshatarët tuaj. Ju bëni projekte lëndore në shkollë në ndërtimin e një reviste. Aty ju keni ideuar shumë materiale të ndryshme nga fushat të ndryshme të jetës. Shpeshherë nga mësuesja në klasë, ju është kërkuar që të bëni ndërtimin e një reviste. Kjo ndoshta mund të ketë ndodhur dhe në klasën e dytë, ndoshta edhe në klasën e parë. Hapi parë që ju keni bërë sapo e keni marrë këtë projekt. Cili ka qenë? Hapi parë sigurisht që ka qenë marja ose krijimi i një grupi pune. Pra, ju keni krijuar grupin e punës dhe më pas ju keni filluar të ndani punën që do të bëj se cili për krijimin e kësaj reviste. Pra, ju jeni ndarë në mini grupe të vogla dhe se cili për jush ka marë për sipër që të marri dhe të gjej informacionet e duhura. Pra, grupi letrar ka marë për sipër që të krijoj, të bëj krijime, poezi, vjersha ose përralla. Ndërsa grupi i shkencës ka marrë përsipër që të ndërtoj ushtrime, ose të zbuloj ushtrime, të marrë ato nga burime apo informacionet të ndryshme, dhe të pasuroj gjithashtu revistën. Mund tjetë edhe grupi i arteve, pra që ka marrë vizatime, ose materialet të ndryshme. Pra ju keni ndarë tashmë punët, dhe se cili bashkëpunëtor brenda grupit duhet pa tjetër, që të bëj dhe të marri përgjegjësinë e ti. Që do të thot, nëse ju bashkëpunoni fort brenda projektit, ai patjetër që do të dalë një projekt shumë i mirë. Pra, për ndërtimin e revistës. Ne jemi kreativ. Mbledhim informacion, krijojmë poezi apo pjesë letrare, eksplorojmë nga bota e artit dhe ndihmojmë të tjerët në nevojë. Pra, brenda klasës ne thamë që ju keni marrë projekte për të ndërtuar një revistë. Kjo është një nisëm shumë e mirë. Tashmë klasa ju e ka ndërtuar revistën, dhe revista juaj do të ishte shumë mirë nëse do kalonte në botim. Pra, nëse klasa juaj do të mblidhej dhe për këtë bashkëpunim, ju mund të kërkoni ndihmën e mësueses, por patjetër edhe ndihmën e prindërve, që të keni një botim të revistës. Sepse, vërtet ne do të marrim shumë informacione, do me thënë mishë tuaj do të marrin shumë informacione nga revista që ju do të botoni, por gjithashtu, ne mund të apërdorim botimin e një reviste edhe si një burim shumë të mirë financiar. Qëfar do thot një burim shumë i mirë financiar? Një miku juaj ose një shoku juaj i klasës mund të ketë pa tjetër nevoj për këto burime financiare që mund të vinë nga të ardhurat e revistës. Dhe këto të ardhura
Ju fare mirë mund të shfrytëzoni për ta ndihmuar. Pra nëse ju mund ta shisni revistën brenda shkollës, të ardhurat që do të merrni brenda shkollës, që do të thot nga bashkëmoshatarët tuaj, ju fare mirë mund t'i konsumoni ose mund t'i shpenzoni këto të ardhurat për të ndihmuar mikun tuaj i cili ka nevojë. Pra, botimi i reviste mbledh të ardhura për një qëllim të caktuar. Ndoshta një nxënës ka vërtet nevojë për të ardhura financiare, sepse një bashkëmoshatar juaj mund të ketë pësuar diçka, ndoshta diçka jo të mirë në shëndetin e tij, dhe kjo do të ishte një ndihmë shumë e madhe për të. Brenda tyre, pra brenda revistave, ka rubrika të ndryshme, ku ju mund të zbaviteni duke lexuar. Më të rëndësishmet, në brëndësi të tyre janë informacionet, fotot dhe ilustrimet. Ne duhet të lexojmë brendinë e një teksti, ju vetëm të shohim fotot. Pra, sa herë që ju merrni në dorë për të lexuar një revist, pa tjetër që gjëja kryesore dhe ajo gjë e parë që ju tërheq, janë fotot dhe janë ilustrimet, janë ngjyrat, sigurisht. Pra, kjo është tërheqja e parë që ju bën sa po merrni në dorë një revist. Por, më e rëndësishmja, brenda një reviste është brendia e saj, që do të thot materialet që janë brenda, burimi i sigurt të informacionit, qoftë edhe mënyra se si janë punuar informacionet. Pra, është më mirë që ne të shohim brenda një reviste materialet dhe burimet që janë brenda saj, sesa fotot apo ilustrimet. Mësuesja ju falenderon dhe ju mirëpres përsëri në mësimin e ardhshëm.